Jemi rikthy pas një marketingu këtu në studio. Bashkëneve është janë dy motra, të cilat janë shumë talentume, Verona dhe Agonita. Mirë se erdhët. Mirë se gjetëm. Agonita her nga fush Kosova, ju e dini sponsori jonë në It's My Love, njëna prej studiove të cilat merren me bukurinë e vajzave edhe me atë se si duken ata në emisionin It's My Love. Vajzave edhe djemve ka pak besë se ata po grimosen. Mirë se erdhët vajza. Mirë se gjetëm. Shumë bukur me ju pas në studio. Shumë faleminderit. Agonita edhe Verona, cila jeni më madhe? Unë jam me madhe 19 muaj. 19 muaj. Mirë shumë, jo të dyja punoni bashkë, a ka shumë vjetë që punoni bashkë? Punojmë që 6 vite. Mirë, a të dyja keni mësut për të njëjtit mjeshtër, apo keni marrë zanat diku tjetër? I kemë ndryshme, po me rëndësi punojna bashkë. Mirë shumë, sa është zorë me punu me motrën e vetë? Nuk është zorë. Është shumë mirë, të mirën të keqën, në ndojmë bashkë, është knaqësi. Cila është ma rreptë? Nuk jem të rreptë asë njona, në regullat që i përmbohemi, në ashtë të me thonë, one jem pak ma strikt, se kom që perfekt me ndollë senet, klijente. E në raporte me klijente? Unë ma shumë të lerej. Ti ma shumë të lerej. Ma të lerante, që ka një në horoskop, ti e bricep në duket e po? Jo, në dem. Ti e dem e ajo? Unë jam dash. Dash, mira, gati që ti kokën. Afer. Mirë, punë të cilë të kryni ju në atë salon, është njëna prej punëve të zorshme, sepse është gjithmonë me klienta dhe gjithmonë dush me qenë në dispozicion të qefit të tjetër kuj, është një punë të cilë në kam punua dhe une, shumë gjatë, dhe e kuptoj se sa presion ka vetë puna. Mi po në kohën kër unë kam punu, nuk ka egzistu për shemull extension, zgjatja flokve, edhe shumë shërbime që ta shkryen. Kjo zanat për ditë për rritet, edhe kërkeset po janë matë ndryshme, matë ndryshme. Njëna prej specialiteteve t'juja, mund t'i shifni në Agonita Hair, në Instagram, punë të cilë t'i bojnë këta dy vajza, është zgjatja flokve, edhe mu ma keni mush me ndën që mi zgjat flokt, për shembol, është njëna prej gjanove të cilët nuk e kam bo kurras njëherë njetë, kjo është hera parë që unë e boj në kokën time, ca flokt e një këshikes. Sa ka qene fështirë mu adaptu me risi që i lypë tregu, dhe më thamë përshemull me zgjatje në flokve? Ka qene atë shumë e letë, so që as vetë se kom imaginu, se du shumë këtë profesion, e kom bojë realitet një ndër që kom posë ka herë, edhe gjithë shka që ka e kom imaginu, më ka dollë edhe me sukseshme. Mirë, a është zërë mi a gjithë njëriut një ansën cila i vynë, me janë gjitë flokët, me pas ma pak dhimbje, me pas ma pak... Cile është... The hair extension, dhe me thonë zgjatje e flokëve, nuk është e vështirë. Të ngjyrat, nuancat është pak me e vështirë, se gjithë pigment i flokët është ndryshme. Mas një nuk është e njëjtë, dhe të mja kombinu. Shamull dikush vjen lyp hair extension edhe lyp ngjyrë. Mja kombinu i ka 3-4 ngjyra në flokë, dhe të mja bon gjiren e njejt me hair extension, mjë përshtatë dhe mësë mjë dalu heq që është flukoj e njëtë, e vënu me e zgjatëme. Êshtë pak me e vështirë, po na jena profesioniste për këtë punë dhe se kina atë që se kjenë. Sa teknika egzistojnë për zgjatjet flukme? Po ko? Egzistojnë 3. 4, me shnulla, me ruza, me mikrokeratin, me silikon, me tape, 4-5 që të diko njëm, njerë për njerë. A i punoni të gjitha? Po, të gjitha i punojna. Mas shumë të rekomandohet hair extension me mikrokeratin, është produkt që nuk e dëmëtën flokon. Edhe zgjatë shembol, se pytja ma shumë që e bojnë klientet, të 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 zgjatë floko. Floko, zgjatë, atë sa rritet, floko, shembol, sa di vënon flokt, kanë me të bo 5 mujë, 6 mujë, 7 mujë, në varët sa del floko. Si thajtë rritën shpejtë. Si thajtë kërin gjesim, po, që shkojnë në zgjatën, ashtë edhe flok. Tani dhët mi riparu, i heq ato, është qëmë procedure letë, më nëshë edhe vetë, më nëshë edhe me artë. Na normal edhe i reparu, i na dhe krejtë bujnë. E qëfar shërbime ofroni ju në studion e juj? Përveç hair extension edhe... Ombre, shatira do me thonë, ofrojme dhe fenerin brazilian, është drejtimi flokët, që zgjatë 6-1 vetë, rënë flokët i drejtë, ato që kanë probleme flokët,
shpërqëndrume, ose kanë që fëmi pas veç drejta, po flukus plohët, do me thonë drejtohet prapë. Dhe qëfar kërkesa ma shumë po ka pe klienteve? Ma shumë ti ka hair extensions, gjaltjet flukve, se kanë probleme me flok, që i digun flok të njyrë mas njyre, i vin flok dhe i këtë, i digun, tani ka nevojnë një gjatë. Jo, të dyja mjeshtre... Ka kërkesa, të lejdojshme. Të dyja jeni mjeshtre, mirë, po me stilizimin e flukve ma të përmerët Verona. Po, normal. Veron, kalzom, a është ma let, a është ma zër, apo ma let, mi trajtu një flok i cili është i zgjaton, apo ma let flok natural, që është biologik? Po, normal, kuptuhet se në flok natural është ma let me punu. Në flok ma zër, nuk është që gjithkush mundet me punu në flokin e zërshëm. Shamull, vjen i klienti me tri ngjyra në flok të veta. Edhe ti du të me konë shumë profesioniste për me punu në qa drejtim. Për ndryshe, se di që kishtë dollë diçka mirë. Se normal, krejt e bujna në është i qitë punë, po normal du të me konë profesioniste për me ditë edhe me arritë që ato që i dënë klienti. A pun kuptan? Po. Edhe normal që na i arrina. Kena rezikuna është i pak, në flokë dëmtume, po normal që e kena po që po shkën për smiri këvarë punë. Kjetër sen që ka kërkohet tash, edhe tash në sidomos në sezonin e verës, janë pregaditjet për darësma që janë stilizime, make-upe, e kështu. A është, qka është puna ma interesante që ju do këtë në këtë drejtim, në këtë fush? Kur dikush vjen edhe do këtë ndryshe, edhe kur del prej salonit ju i duket fare ndryshe? A ju ka ndodhë me ju thonë njerëzit? Po, shumicën e rasteve, 80% dalin ndryshe, se ato vinë mu zbukuru me bunë ndryshim. Ndryshimet matë mdoja janë ato që vinë shamull, bojnë grem, bojnë nxesin flok i zgjasin, i bojnë ndryshimin e ngjyrës të flokot, bojnë thajt, bojnë shumë ndryshime për një ditë. Po, këtë qërësi një asburi. Sako, është që unë e di se e kom përjetu këtë punën e zgjatjes flokve, por përdu me tregu që me një shikus, sa zgjatë procedura zgjatjes flokve, sa orë i vyndi kuj që marë dhe mi bo mi në gjitë flokët me... Po ta shumë varet se Sofi e dënë, varet edhe sa e ka flukën e vetë gjatës e trash, aqë është edhe procedurave, zakonisht shkën pej 2 ore derin 3 ore zakonisht për me përfundu gjithë shka procesi i vjeljes të flukëve. Pa në gjyrosje normal. Pa në gjyrosje normal. Në që se bën atëherë në gjyrosje, atëherë është... Gjyrosje ekstra i merë 4 ore. 4 ore, 5 logaritit krejtë për gjithësit. Për me dollë perfekt. A lodhenja, cila është pjesa? Jo, asë njerë. Cilat për shërbimeve që jo frani e bëni ma me qef kështët? Unë e bëj me make-upin, edhe hair extension. Edhe këto tjerat, po këto kom punu qaqë shumë, sa që kom dosht me bo diçka të re, me provu diçka të re, tash në këto dy qysh nuk mu i mungu për të punu. Keni punu edhe me spote, me kështu me make-upat profesional, televizit. Modele, këntore. Tash po punoni me It's My Love. A është edhe televizioni pjesë e punës juaj? Po, është pjesë e punës sonë, cilën apëlqen shumë dhe ndihemi shumë krenare dhe me fatë që punojmë me It's My Love, se janë të mrekullu shumë stafi. Është një emision shumë i mirë, i shikum shumë, më vjen mirë që punojna me juve. Faleminderit. Përveç me eja dhe vajzave tjera, ja keni zgjatë flokë femnave tjera, vajzave, une nuk jam vajzë. Unë jam një zonjë në moshtë të shtyër, edhe më kajtë vendosë në mi rritë flokë, po që mi gajnë rritë. Mi ju thonë drejtën, unë e kam pas problem fillim, këta shumë sova me ta, mu do kësi me pas perik në kry, po më thanë, krejtë më dhanë komplimente, thash hajtë. Du me provu edhe në njëherë, kom i skoat, tash përvejrë, se ju me bundu shime. Sa, a janë qmimet e voliqme, apo rritet qmimi i flokët, si po furnizoheni, a keni problem mu furnizu në Kosovë? Dhe të janë problemet kryesore që i keni gjatë punës? Për momentin, probleme nuk ka, përveç furnizimet, përshka kë flokë është shumë i mirë, na punojnë vesh me flokë që janë të shnoshat mira, original, naturale, e që na bjenë në tërkë, së përbëj reklamë, për një shtetit ka Rusia, dhe qmimet janë të arsëshme, këndrejt flokë që është shumë i mirë, Për me qeni mirë e kam pa dhe unë që është i mirë, se s'kisha mujtë me dëru diçka në kry që nuk është gati suja se natural, ose kjo është natural, por nuk është i jemi normalisht, dhe diri sa
e kam pranuar, atëherë vërtet i keni kualitet flokët dhe edhe punën që e bëni e keni shumë profesionale. Faleminderit. Tjetër çka duhet me cik është edhe trajtimi i ngjyrosjes, sepse njerëzit e shoh edhe vetë edhe në përgjithësi njerëzit tentojnë me ndryshu ngjyrën e flokëve vetë në mënyrë drastike që i bjen shumë shpejt edhe dojnë me ndru nuansa shumë. Çka ndodh kur e bojmë një dekolorim për shembull prej zezës, tentojmë u bëjë bardha, që unë shpesh i them nuk bën, po a keni kësi probleme dhe si bindni klientat? Problemet më të shumta janë këto. Se nëse neve na vjen klientë, si kjo shembull po duket që i ka flok natyral, apo? Po, natyral. Na këto e kryna me sëmshel. Po, 90% të punës vinë kur i djegun flok dikon tjetër, vinë të na se kam besim që është madhë, që i kena mja këti floku një gjendje shumë të mirë, se dhe produktet i kena shumë të mira, punoj me produkte cilësore, me markave të ndryshme botërore, edhe të këtuhet, po që janë cilësore edhe që e riparojnë flokën, e kthejnë gjendje të mirë. Nuk po thëmë gjendje ashtu si që është, po në gjendje të shnoshtu jesë. Shambull me Olapleksin, punojmë me Vela, punojmë edhe me ngjyra tjera, Elgan. Mirë shumë. Cilat janë shumë mira. Ju si profesionista në këtë profesion që shumë vite, apo mëni me parashiku qëfar trende kanë me artë ashtë gjatë kësaj sezonës? Si ka flokët edhe ka grime, ashtu, kanë me konë modë flokët e gata, flokët e shkurta, të bardha, të zeza, grime letë, grime rëndë. Zakonisht, gjdo vetë, gjithë diçka e rejë dhe në tregë. Edhe normal se i përcilëm shumë sene, normal gjdo sene që ka delë diçka me mirë, ose diçka që ashtë me veçantë, që i duke shpak ma mirë, normal që na jenë atë para që e njësëm këtë punë. Kështu që unë e thashe dhe ma heret e cika, se rizikujnë në shumë sene këna riziku, shtu që gjithë shka ka shku dhe risët mirë. Po. Edhe shpresej që i ka me shku gjithë shka mirë. Po zakonisht, në gjyrat, për si vjetë, po besej që i kanë me konë karamel, mas shumë ti që ka mu bojtë, në gjyra bakër, si e jam janë flëkt mija, gishtoj, po normal edhe e bardha, pse ju. Në gjyrori, krejtë këtu janë. E bardha në është i pak ma shumë eliminuhet. Pak shumë si vjetë. Po mduke që i kanë ik një arës bardhës shumë, diçka si vjetë, shumica bjëndinave ju mbu krejtë brune. Krejtë i kanë ik, unë i kom po sejtë të që ka është bardha, se kërë njëtë si kom pas. Unë i kom pas për 5 vjetë bardhët, edhe vitin e kalim kom vendosë mi mbu brune, edhe se kom njëtë një arë më ndru. A mos zakonisht janë gjithë në gjyra që për si vjetë kanë më ubojtë, janë trend, janë mood. Edhe një e mirë që kërë të bëjsh flokën e bardhë, më nëshë me bo reflekse ndryshme, ato që kanë qef me lujtë me flokë, me bo eksperimentet në gjyrave që dojohë me ndryshu. Po e bardha ta lejon që ato. Po ta lejon e bardha me bo reflekse, shemull në gjyrë pink, bakër, që fare dë. Edhe në gjyrë arshet, mas një jave dhe ditë arshet, del prapë e bardha. Shpërlohat. Dhe ishta me cikë diqka, se nështa po arroj. Hajdu në. Krejtë vajzave grave, cilat nuk kanë mundësi për mi bu flokët, mundësi financiare, dhe me thonë, ato që si janë punjën, gjendje transhën dhe tësore, se diçka, s'kanë mundësi mi bu flokët, e që admirojnë punën tonë, ne ja ofrojmë këtë mundësi që të vinë edhe bëjnë shërbim të ne pa pagesë. Dhe me thonë, për 4 festës Bajramit, edhe të muajit shajt Ramazanit, patë të ndëshirë me shprej vëlletin tonë. Sa ditë është kjo ofertë, se tash i ke dhënë... Kjo vlenë deri për Bajram, me që s'patë mundësi me orë ma heret në mision. Mirë. Me shprej, kush dhe që dëshirë. Mirë shumë, dhe përdam për këtë fest, kush dhe që dhe mu duk bukur, e nuk i ka mundësit mu duk bukur. Shkoni të akoni të herë, e keni në fush Kosovë, studio ka emnin Verona momentalisht, dhe sa të dalin në një tjetër objekt, momentalisht ajo gjindet me emnin Verona, e gjeni në Instagram, i shkryuni, ju qojnë lokacionin, e gjeni shumë letë, unë e kam qërë shumë letë, unë kam problem orientim, po e kam qërë shumë letë. Studio është një studio e madhe, keni vend ball, mundëri me shku, mi vizitu, mi bo një make-up, dhe një frizur të bukur për Bajram, me bo një foto, pse jo. Shumë gjestë i bukur për juve,
po më pëlqen kjo që ka jeni të bo, dy motra, gjithmonë vullneti më i madh, po ju nuk keni dy motra, keni edhe një tjetër motër, e cila zakonisht është mëna pas skene, që atje po të përshëndesim. Qendresa, faleminderit që je me neve, nuk... Kjo zakonisht më shefet prej kamerave, kështu. A është edhe ajo profesion me ju, më po? Profesion me neve. Për ndryshe, ju të dyja jeni... Ti ke 3 fëmijë, e ti nuk ke fëmijë. Unë i kam 4 fëmijë. A 4? 3 vajza dhe një djalë. Sa? 3 vajza dhe një djalë. Ti 4 fëmijë? Ja. E vërtet. E pa mundur, ne ke majtë këtë vit trupit? Prej zotit. Po, nuk është prej zotit, ke qenë mes, kur ke qenë ere, ke qenë mes. Po, është e vërtet. Edhe, agonit e ka qenë për cilë se jo. Në mesme që ato dikon. Në gjithë për cilë se. Jo për cilë se jem, ja. Unë konë. Mirë shumë, edhe sot vazhdojnë me qenë të dyja të bukra, të kurume, edhe të mirë mbajtuna. Shala i keni fëmijë me jetë. Shala, dhe sa njëm pa marë të single. Ti e single. Kjo single. Kjo është single. Edhe ju që të cilë keni interesim, kjo është single. Mirë, për mrekulli. Edhe ti e single, apo? Të dyja jeni single. Nuk e besoj që keni kohë mu marë me këta punë të dashuri, se jeni me punë shumë. Shumë të qëra fjale. Mirë shumë, e mani telefonin aeroplan për më duket. Mirë shumë, faleminderit që ishit pjesa jona, dhe faleminderit për bashkëpunimin dhe për interesimin me qenë vazhdushëm në projekte tona. Faleminderit për këto flokët me kunushme. I gëzofsh. I gëzofsh. Ishte knajtësi e veçantë. Të gjithë që jeni të interesu me izgjatë flokët, i shkruni vajzave në Instagramin e tyne edhe do t'i merë një edhe çmimet, mësën vetë një mu për çmime se s'kam haber, mu nuk mi paguin. Asë njëherë shërbimet vajzat, jo vetëm këto, po asë miliona estetik e cila gjendet për balë postës mi qëtë e mi këtu në Prishtinë. Ate mund t'i kryni të gjitha shërbimet estetike, si botox, filler, mezoterapi, solarium, laser, e tutje. Tana, vetëm duoni mi shkru edhe mi bo terminin e juj në Instagram. Mu mësë më vetë një përshmime se nuk i di, se s'po mi kalzoni shmimet kur të më vesin njerëzit, nuk më kalzojnë qmi me korë. Mirë, ju vetën. Muj me nashkru, me kontaktu dhe gjithë shka ato e kuptuji. Por e qëfarë modelit flokve mërë, se ka flok matë shkurta, ka flok shumë gjota, ato dalojnë. Po pëtregoj, nëse dojnë, veç pëtregoj qmimin, se ka erë po lodha që ashtë të jasë qarku. Jes, gati dhe më nxes, të full me klijente, sojnë qmimet, që shbojnë flokt, ambojnë mirë, qëto që përshfridzoj rastin me të regu qmimin, bile hekna prej që sojnë tje pak. E ka qmime tash kena pak një zbritje për Bajram. Kem fjen prej 1.70 është fja, derin 2.30 që janë flok dredha, naturale, janë te për të mira, kualitative, që nuk do të pëndohen e që i keni në gjitë, dhe nuk do të mundën i të rëni ma pa të kërë. Mirë, kja është ofertë për Bajram? Ta dim që mos kërkoni kësi çmime edhe mas bajramit. Çmimet janë të vëlliqme, sepse është diçka permanente, është diçka që zgjat afërsisht derin 6 muaj, po edhe kur të kryen 6 muaj, ata flok nuk keni nevojë mi gjujt, edhe nuk heken për përdorimi, po mund t'i riparoni, i riparojnë vajzat, edhe i qitnim prap, nëse keni qef mi qit prap, ose mas një periude, kur do që do një me pushu, i ljani 2-3 muaj me pushu, do një ma vonë mi qit prap, ata flok t'i keni, edhe mundën i prapë me ishtim përdërim. Të që nuk është investim i humbun, nuk është diçka që e qëtë dhe kemi gjujtë, për është diçka që mund është më vazhdimësimi përdor, neherë për gjatësi, neherë për volum, neherë për kështo ose ashtu, kryesorja hynë punë. Zakonisht shkojnë minimum 100 fije, deri në 200 fije, kësha thonë, se është pytja me shpesh që bojnë, so fije na shkojnë, 100-200 fije, bëne hesapin të 150, herë 1.7 ose herë 1.3 nëse i ke floka qorella, 2.3 e logaritme digitronë edhe ta qatë shmimin, shtë që kjo është qka është. Faleminderit qika që ishtë pjesë e madamit. Faleminderit juve, ishte knajtësi e veçantë. Knajtësia është e ju, ja. Jeni pozitive shumë, unë e kam qef që... Keni knohaq. Kam qef gjithmonë edhe në gratë, kena qef me full për këto punë, flokve, make-upit, qërpikve, e tutje. Faleminderit. Keni të mirë se ardhur gjithmonë. Faleminderit edhe juve, edhe ju jeni të mirë se ardhur gjithmonë kur keni diçka të re me kallëzuar madam. Okej, ju falenderoj. Me që rreni me neve, pas pak me neve në studio, Arba. Ta shohim çfarë na thot Arba.